Reshjet e rëna gjatë 48 orëve të fundit nuk kanë sjell dëmë në kulturat bujqësore, përgjegjësi sektorit të specialistëve pranë Agjencisë së Ekstensionit Bujqësor Ylvi Shima thotë se reshjet kanë ndikuar pozitivisht, pasi kjo është faza e kulturave të dyta që janë mbjell. Shirat ishin të mirë pritura, pak të periudhët e zgjatur me tatçinën, por kanë kriju një situatë të përshtatshme për zhvillimin e bimëve bujqësore, sidomos të kulturat e dyta që janë të mbjellura. Sot për sot në fushë të hapur. Tek perimet janë perimet e vjeshtes, që janë lakra, prasqi, spinaqi, sallada, pazijat, edhe të tjera perimet që janë në fushë, që është kriju një teren i përshtatshëm për zhvillimin e tyre. Për mirë kanë ndikuar në kulturat e dyta foragjere, si që është lakra, misri foragjer, që janë baza dhe vjet kulluse për kultivim, për kullimin e tokave që do të millen sidomos me kulturat e vjeshtës. Tashmë në sezonin e vjeshtës, ku edhe reshjet mund të jenë më intensive, fermerët duhet të kujdesen për hapjen e kanaleve të dyta dhe të treta, thotë Shima, në mënyrë që uji të mos mbetet në toka. Për fermerët duhet të japim këshilla që të merren me pastrimin e kanaleve kulluse në mënyrë që rrjeti i kullimit të tokave të funksionojë dhe të krijohet gjithmonë një shtrat i përshtatshëm lagështinë të jetë tepërt për kultivimin e bimëve. Pra, detyrimisht të pastrohen kanalet e treta. Aktualisht fermerët krahas mbjelljes së kulturave të dyta po përgatiten edhe për punimin e tokës për mbjelljen e gyurit për gjatë muajit tetor. Pas reshjeve të rëna, ky proces kryhet më lehtë, thonë ekspertët e bujqësisë.